se vazhdo pastaj. Ishim të folë me Disën, kisha, kam nevojë me pushu pak. Mas të martës. Pse do mërzitet ai vlla? Martën jam në mënyrë sigurt. Do shpallet fitus Shndriti. Do shpallet fitus dhe Shndriti. Në kuptim, nuk fokusohet kurse ti, fokusohet të do. Me merit të plot. Banor. Banor. Ulemi. E që po si mërzi që ka fitu, që që fitu? Tan kam një pyetje për ty. Tan kam një pyetje. Hajde Tan kam një aktori. pyetje për ty. Po pse qesh? Tan kam një pyetje për ty. Kam një pyetje. Ke home pyetje. Kam një Ulu, ulu, pyetje. se s'kemi kohë, s'ka kohë, s'ka kohë. S'ka kohë, hajde. Banor, vllai i madh ju vendos përballë një kuici me njohuri të përgjithshme. Me radhë, njëri pas tjetrit, ju do të shkoni tek dhoma e surprizave dhe do të lexoni me zë pyetjet që do të shfaqen në monitor. Keni 20 sekonda kohë për të përgjigjur çdo pyetje. Për Stenaldon do jetë vllai i madh që do t'i lexoj pyetjet. Ai ose ajo që gjen më shumë përgjigje të sakta do të njoftohet nga vëllai i madh në vazhdim dhe do të përfitojë një shpërblim. Kujdes! Asnjë banor nuk duhet t'ia tregoj pyetjet njëri tjetrit. Në të kundërt, nuk do të quhet asnjë përgjigje e saktë. Janë pyetjet Atëherë, General, okay. atëherë është një.